Përshëndetje. Do të njemi sot në leksionin e 5 të lëndës bazë të dhënash njësh, normalizimi i tabelave të bazës të dhënave. Le të njemi si fillim me objektivat e leksionit. Do të njemi sot me procesin e normalizimit dhe rëndësinë e veçantë të tij në gjithë procesin e projektimit të një databaze. Do të njemi me format normale, nga forma e parë 1 në f deri në formën e 4 në f, do të mësojmë rreth transformimit të tabelave nga format normale më të ulta në format normale më të larta dhe anasjelltas. Do të mësojmë rreth përdorimit të normalizimit dhe modelimit e r paralelisht për të krijuar një model të mirë të databazës. Thënë kjo, sepse në momentin që një bazë të dhënash projektohet, ajo pa tjetër do të shfaqë probleme. Kjo ndodh edhe tek ata që janë projektuesit më të mirë të databazës. Dhe normalisht do të kërkojnë ndryshime dhe përmirësime të saj me anë të ndërtimit të një modeli erë, ne mund të kuptojmë shumë mirë problematikat apo ndryshimet të cilat ne mund t'i aplikojmë mbi atë databazë. Dhe së fundi, do të njohim situatat të cilat nuk do të kërkojnë proces normalizimi, por do të kërkojnë procesin e denormalizimit, i cili do të sjellë shtimin e të dhënave dhe normalisht kjo do të ketë një kosto për ne. Dhe normalisht ky proces kërkohet për të gjeneruar një informacion sa më efikas. Për të njohur dhe vlerësuar sa më mirë karakteristikat që ka një tabele strukturuar mirë, do të jetë e nevojshme që si fillim të njohim tabelat të cilat janë të strukturuara keq. Me anë të kësaj metodologjie, ne do të kemi dy përfitime. Do të mësojmë se si të hartojmë një tabelë të mirë strukturuar, e cila do të ketë integritet të dhënave, dhe do të mësojmë se si do të riparojmë një tabelë e cila do të jetë strukturuar dobët. Pra të gjitha proceset që ne do të aplikojmë mbi të për të kthyer në një tabelë të strukturuar mirë, e cila do të shërbejë për një bazë të dhënash të mirë strukturuar. Tabelat e bazës të dhënave dhe normalizimi. Nëse do të zotërojmë një RDBMS të mirë, nuk mjafton që ne të shmangim vetëm tepricën e të dhënave të cilat ndodhen në këtë RDBMS. Nëse tabelat e databazës ne i mendojmë si të jenë skedar, RDBMS-ja nuk ka mundësi për të treguar aftësinë e saj në trajtimin e të dhënave. Kemi thënë se në themel të një baze të dhënash qëndron tabela. Rrjedhimisht, struktura e tabelës do të ketë një rëndësi të veçantë për këtë bazë të dhënash, pasi ajo është thelbi i ndërtimit të saj. Dhe të gjithë proceset që ne do të aplikojmë mbi tabelat e një databaze. Idealisht, procesi i projektimit jep një strukturim më të mirë të tabelave. Megjithatë, do të ekzistojë mundësia që ne do të krijojmë struktura jo të mira të tabelave dhe një projekt jo të mirë. Çfarë do të thotë kjo? Ne mund të krijojmë tabelat të cilat do të kenë të dhënat, por patjetër duhet kujdesemi për komunikimin e tyre. Duhet kujdesemi që ato të ruajnë veti të integritetit entitet apo të integritetit referencial. Të gjitha tabelat duhet komunikojnë me qëllim që ne të marrim informacionin dhe të dhënat e caktuara nga tabelat të caktuara. Por çfarë do të quajmë ne normalizim? Në thelb, normalizimi do të jetë i gjithë procesit cilin ne do të ndjekim për të vlerësuar dhe për të bërë korrigjimin e këtyre strukturave tabelare që na kanë sjellë një databazë jo të mirë strukturuar me qëllim minimizimin e tepricave të të dhënave dhe zvoglimin e mundësive të anomalive të të dhënave. Jemi ndeshur edhe më parë në leksionet e tjera, anomalitë të dhënave do t'i ndanim në tre të tilla: anomali shtimi të të dhënave, anomali përditësimi dhe anomali fshirje. Këto anomali do të thoshin se i gjithë procesi i updateimit, i fshirjes apo i shtimit të të dhënave nuk ishte kryer korrekt. Procesi i normalizimit do të përfshi përcaktimin e të gjitha atributeve që do të kemi të nevojshë për të pasur një tabelë. Por kjo thëndryshe duke u bazuar në konceptin e përcaktueshmërisë.
Pra atributet caktuara, përcakton vlerat e atributeve caktuara. Në këtë rast, kemi konceptin e përcaktueshmërisë ndërmjet atributeve. Normalizimi ndalet në disa etapa për t'u aplikuar mbi një tabelë. Në pjesën më të madhe të objektivave të biznesit, në projektimin e databazës, gjithmonë synohet që tabelat të jenë të normalizuara deri në formën e tretë normale 3nf. Pra, përgjithsisht kërkohet që tabelat të jenë të normalizuara deri në formën e tretë normale 3nf. Nuk duhet supozojmë se niveli më i lartë do të jetë gjithmonë 3nf-ja, por do të themi se është gjithmonë më i dëshirueshmi. Do të kemi raste kur do të na kërkohet që tabelat normalizohet edhe më tej në formën e katërt normale, e cila është një formë që bën studimin e varësisë së atributeve me shumë vlera. Por do të theksojmë se një projektim i suksesshëm gjithashtu duhet të marrë në konsiderat që tabelat komunikojnë me një performancë shumë të lartë me qëllim që t'ju kthejë përdoruesve të dhënat të cilat ata kërkojnë apo informacionin që kërkojnë me një performancë shumë të shpejtë. Gjithashtu, do të ketë raste ku mbi një tabelë nuk do të aplikojmë procesin e normalizimit, por do të aplikojmë procesin e denormalizimit, në mënyrë që ne të plotësojmë kërkesat e performancës. Megjithatë, në procesin e denormalizimit, ashtu siç thamë në fillim, ne do të paguajmë diçka, dhe çmimi do të jetë rritja e performancës nëpërmjet denormalizimit do të na sjellë në shtimin e tepricës së të dhënave. Por, i gjithmonë shtimi i tepricës së të dhënave do të sjellë një tabelë të keq strukturuar, do të kemi raste kur ai do të na shërbejë për të marrë të dhëna apo informacione të veçanta. Le të kalojmë tek nevoja për normalizimin. Do të ndeshim me dy situata në të cilat projektuesit e databazës i hasin shpesh për të përdorur normalizimin. Në rastin kur hartohet një strukturë, një bazë të dhënash e cila është e re dhe bazuar në kërkesat e biznesit të përdoruesve, do të ndërtohet një model i të dhënave duke përdorur teknika të tilla si diagrama RD me simbolet në CrossFit. Në momentin që bëhet projektimi fillestar i një databaze, projektuesi nuk i vëre të gjitha ato halka cilat nuk shkojnë atë. Pra, në një vështrim të parë, asë që nuk duket sikur ka probleme. Por, duhet kalohet më tepër në analizimin e të gjitha marrëdhënieve që do të ekzistojnë ndërmjet atributeve. Brenda çdo entiteti, për të përcaktuar nëse struktura mund të përmirësohet përmes normalizimit. Pra, do të kemi raste ku atributet brenda të njëjtit entitet do të krijojnë marrëdhënie. Në këtë rast, do të shërbejë procesi normalizimit për t'i ndarë ato në tabela të tjera. Projektuesve do t'ju kërkohet shpesh që të modifikojnë strukturat ekzistuese të të dhënave që mund të jenë në formën e fletëve të shpërndara ose të strukturave të vjetra të databazës. Për të krijuar gjithmonë një ide të qartë, do të konsiderojmë aktivitetet e databazës së një kompanie e cila do të menaxhoj disa projekte. Pra, ky është rasti të cilin ne do të shohim. Dhe në këtë rast do të kemi punonjës të cilët punojnë në projekte të ndryshme dhe në këtë nëse cilin projekt punojnë shumë punonjës dhe gjithashtu një punonjës punon në projekte të ndryshme, pra në shumë projekte. Gjithashtu për çdo punëtor do të jetë ruajtur titulli i punës apo kodi identifikues, klasifikimi i punës, paga e tij e të tjera më radh. Të gjitha këto të dhëna ne do t'i gjejmë të ruajtura në një tabelë të vetme. Kompania do t'i faturoj klientët e saj bazuar në orët e shpenzuara për realizimin e punës. Pra, klientit cilit di ka kërkuar që të zhvillojë një projekt, pra, vjen klient dhe i bën kërkesë kompanisë që ajo të zhvillojë një projekt për të. Normalisht, kompania vendos në punë të gjithë punojësit e saj duke i ndarë në bazë të projekteve dhe në varësi të orëve të punës së shpenzuar për realizimin e një pune, ajo i kërkon klientit i bëjë një pagesë. Dhe kjo është një dhënë tepër e rëndësishme për kompaninë, pra në momentin që kemi të bëjmë me kosto apo me pagesa, kemi të bëjmë me të dhëna të cilat duhet të jenë
të përcakta. Niveli i faturimit do të varet gjithmonë nga pozicioni i punonjësve, prandaj dhe ne kemi ruajtur klasifikimin e punës. Një raport do të gjenerohet periodikisht, pra ky raport mund të gjenerohet edhe brenda një dite, pra ta zhurnohet për çdo ditë se sa orë punë janë bërë, sa do të jetë kostoja, dhe në këtë moment ai aplikacion në cilin ju do të shfaqni këto raporte duhet të jetë patjetër i lidhur me databazën dhe raporti duhet të gjenerohet vazhdimisht dhe duhet të jetë i updituar me të dhënat e tjera të reja. Faturimi total do të jetë atributi i përftuar në këtë rast nga të dhënat të cilat do të jenë prezente, pra orët e punës dhe pagesa për orë pune, dhe do të gjenerohet se sa do të jetë faturimi total për të gjithë projektet që po zhvillon kompania. Le të ndalem pak tek tabela e cila na është dhënë si fillim, pra është një tabelë e cila merret e tillë nga sistemi. Do ta shohim dhe strukturën origjinale pak më vonë. Në këtë tabelë shohim si fillim se cilët janë atributet që e përbëjnë. Pra, çfarë të dhënë është ka tabela? Tabela ruan të dhëna mbi gjithë projektet që zhvillon kompania, mbi punonjësit që ajo ka, mbi çdo lloj profesioni apo pozicioni që kanë punonjësit në kompani, pagesën orare për çdo punonjës dhe orët e punës që ai zhvillon. Po të shohim, kjo tabelë shfaq tepër problematika, dhe së pari, problemi i parë është se ne kemi thënë që një tabelë patjetër duhet ruhaj integritetin e entitetit për që një tabelë relacionale. Por kjo tabelë, në qoftë se i shohim me vëmendje, patjetër punë pagesë dhe orë pune nuk mund të jenë identifikues në një tabele. Punë klasifikim patjetër nuk është identifikues i saj sepse kemi tepër punonjës të cilët janë në të njëjtin pozicion dhe unë në momentin që kërkoj punonjësin që është projektues databaze, marrë rezultate të ndryshme të cilat nuk më identifikojnë projektuesin e databazës. E njëjta gjë për emrin, kemi thënë se emri nuk është identifikues as për projektin dhe as për punonjësin. ID-ja e punonjësit mund të jetë gjithashtu identifikues sepse në këtë rast kemi punonjës të cilët punojnë në projekte të ndryshme, pra një punonjës punon në shumë projekte dhe në një projekt gjithashtu punon shumë punonjës. Dhe gjithashtu në këtë rast, puna ID-ja nuk mund të jetë çelës primare. Nëse ndalemi tek pro ID-ja dhe pro emri, ata përmbajnë vlera boshe dhe ne kemi thënë se asnjëri prej tyre nuk mund të citet si çelës primar për tabelën. Edhe nëse kalojmë në kompozime të tyre, nuk mund të arrijmë, pra nëse kalojmë në tërtimin e çelësave primar të përpër, nuk do të arrijmë në gjetje një çelësi primar. Prandaj, kjo tabelë shfaq problematika të mëdha. Këtu është e gjithë përmbledhja e asaj çfarë ne folëm. Duke ditur vlerën e pro ID-s dhe të pun ID-s, do të kemi mundësinë që të klasifikojmë punën dhe faturimin për orë pune. Kemi dhe numrin e orëve që bën çdo punëtor dhe ka punuar në çdo projekt dhe faturimi total do të jetë një atribut i përftuar, i cili nuk do të jetë i përfshirë në tabelë, pra siç tham, do të jetë shumëzimi i orëve të punës me pagesën e tij orare për çdo projekt. Pro ID-ja është e menduar për të qenë çelësi primar ose të paktën pjesë e çelësit primar të kësaj tabele. Por ajo përmban vlera boshe. Hyrjet në tabelë gjithmonë do të japin mundësinë për shfaqjen e mospërputhjeve të dhënave. Dhe gjithashtu, tabela do të shfaqë tepricat të dhënave. Tepricat e dhënave shfaqet si pasojë anomalive që do të shohim më poshtë. Kemi thënë se anomalitë ndahen në tre kategori: anomali përditësimi, anomali shtimi dhe anomali fshirje. Nëse do të kërkojmë të bëhet modifikimi i një vlere për punë klas, për punëtorin 105, kjo do të kërkojmë ndryshime të shumta, pra nga një për çdo shfaqje të punëtor ID-s në tabelë. Pra do të bëjmë modifikime, të cilat nuk do të jenë vetëm një, por do të jenë disa. Dhe mos kryer dhe ekziston mundësia e mos krijimit të gjithë përditësimit të dhënave. Anomali të shtimit. Nëse punëtori nuk do të jetë i përcaktuar në një projekt, pra ne do të vendosim në këtë rast një vlerë dami për projektin, mund të jetë mundësia më e mirë,
Por mundësia më e shpesh do tjetë që do të ndërtoj një projekt i cili nuk do tjetë i njohur dhe as i identifikuar sepse nuk ekziston. Pra kemi punëtor të cilët nuk është krijuar akoma një projekt. Anomali fshirjeje. Do të supozojmë sikur një punëtor është i caktuar në një projekt. Në qoftë se punëtori largohet nga kompania dhe të dhëna duhen fshirë, informacioni rreth projektit gjithashtu duhet fshihet. Pra, ne na fshihet dhe informacione se sa orë puna janë zhvilluar për projektin dhe sa do të jetë kosta totale. Prandaj këto janë anomalitë të cilat sjellin problematika në të gjithë biznesin. Pavarësisht këtyre mangësive të cilat ne sapo i përmendëm, që janë varësi thelbësore strukturore, projekti krijohet. Raporti mund të ofrojë rezultate të cilat do të jenë të ndryshme në varësi të anomalive të cilat mund të kenë ndodhur, prandaj të dhënat nuk do të jenë sakta. Dhe këto anomali do të na krijojnë problemet shumë të në lidhje me menaxherët, në lidhje me klientët, mund të kemi mbifaturim ose faturimet u ulët, pra varet nga problematikat cilat ne do të hasim. Edhe nëse të gjitha këto problematika mund të eliminohen duke ju bërë ne një kontroll shumë të detajuar, do të jetë një periudhë në cilin do të kemi goxha të dhëna dhe kjo do të jetë shumë e vështirë për të zhvilluar. Dhe do të jetë do të kemi një shtim të dhënave që do të ndodhi në vazhdimësi të kohës, i cili do të bëhet gjithmonë më shumë jo efikas. Le të shohim rastet me radhë. Sa herë që do të shtojmë një punëtor të ri, duhet të caktohet patjetër një projekt për këtë punëtor. Ne gjithashtu kemi se në momentin ku shtohet punëtori i ri, apo kur i caktohet një projekt i ri, të dhënat si projektemër, punëemër dhe punëpag do të përsëriten në mënyrë të panevojshme sepse ato janë të shkruara një herë për punëtor të cilët do të jenë të vendosur më parë. Do të dallojmë se puna e tij mund të jetë identifikuese gjithmonë për emrin e punonjësit, për përshkrimin e punës dhe për pagesën për orë pune. Me që ka vetëm një person me numër 112, karakteristikat e ti nuk duhet të shkruen sa herë që skedare kryesor përditësohet. Pra po shohim këtu rastet ku kemi tepricën e të dhënave dhe këto raste janë të shumta. Dhe fatkeqësisht struktura e shfaqur në tabelën që ne do të shohim nuk do të lejoj këto mundësi të ndryshimeve. Do ta shohim tabelën në vazhdimsi. Teprica e të dhënave do të shfaqet në këtë që do të shfaqet në këtë situatë do të shohim në shpërdorimin e hapësirës së pajisjeve ruajtëse. Për më tepër, teprica e të dhënave do të prodhojë anomalitë të dhënave. Do të ketë konfuzion si pasoj e problemit të integritetit të dhënave që është do të shkaktohet për shkak të mos përputhjeve të dhënave. Gjithashtu do të ekzistojë mundësia e problemeve të integritetit të dhënave të shkaktuara nga teprica e të dhënave, e cila duhet merret në konsiderat gjatë projektimit të një bazë të dhënash. Le të shohim pak shembullin e një pamje se si do të merret raporti nga sistemi. Në këtë formë merret raporti nga sistemi, pra merren 4 skedarë të ndryshë nga një për secilin projekt. Ajo që ne kërkojmë për këtë tabelë është që të përcaktojmë një çelës primare. Duke qenë se në çdo grupim për projekt A, projekt B, projekt C dhe projekt D, projekt idea dhe projekt emër nuk janë të gjitha të plotësuara dhe përmbajnë vlera boshe, do t'i mbushim këto me të dhëna. Dhe do të kalojmë në një tabelë e cila do të shfaqet e tillë. Pra, duke qenë se të tre rjeshtat e parë flisin për projektin me ID 15 dhe emër projekt A, ju vendosim vlerat. Dhe të gjithë projekteve në vazhdim. Për të pasur në këtë formë, siç do ta shohim dhe më vonë, një çelës primar i cili do të jetë identifikues i kësaj tabele. Le të kthehemi tek procesi i normalizimit.
Gjithë objektiva e procesit të normalizimit është që të siguroj se çdo tabel do tjetë e mirë strukturuar në përputhje me konceptin e marrëdhënieve të mirë formuar. Tabelat pa tjetër duhet kënë karakteristikat e më poshtë. Çdo tabel do të paraqesi një subjekt të vetëm, pra do të plasi, do të mbledhi të dhëna dhe do të ruaj të dhëna rreth një subjekti të vetëm. Asnjë dhënë nuk do të ruhet në mënyrë të panevojshme në më shumë se një tabel, pra në këtë rast ne do të eliminojmë tepricën e të dhënave. Të gjitha atributet cilët do të karakterizohen si jo primar në një tabel, do të jenë të varur nga çelësi primar dhe vetëm prej tij. Kjo karakteristikë do të na siguroj që të dhënat do të identifikohen në mënyrë unike, pra është karakteristika e parë një tabele relacionale. Gjithashtu, çdo tabel do të jetë e boshatisur nga mundësitë për anomali, shtimi, përditësimi apo fshirjeje. Kjo karakteristikë do të na siguroj integritetin e të dhënave dhe qëndrueshmërinë e lartë të të dhënave. Le të ndalemi tani në një përmbledhje të gjitha karakteristikave që duhet të ketë një tabel për të qenë si fillim në formën e parë normale një NF, në formën e dytë normale, në formën e tretë normale, në formën 3.5 NF ose thëndryshe BC NF dhe në formën e katërt normale 4 NF. Që një tabel të jetë në formën e parë normale 1 NF, ajo si fillim duhet siguroj një format tabele. Së dyti, nuk duhet ketë grupe të përsëritura. Dhe së treti, pa tjetër, duhet ketë një çelës primar i cili do të shërbej për të identifikuar të gjithë rjeshtat e tabelës në mënyrë unike. Një tabel do të thuhet se është në formën e dytë normale, kur ajo është një NF dhe nuk ka varësi të pjesëshme. Një tabel do të thuhet se është në formën e tretë normale, kur ajo si fillim është në formën 2 NF, por nuk ka asnjë varësi kalimtare. Forma BCNF. Një tabel do të thuhet se është në formën BCNF, kur çdo përcaktues i saj është një çelës kandidat. Në momentin që një tabel ka vetëm një çelës kandidat i cili është gjithashtu çelësi primar, forma e tretë normale do të jetë ekuivalente me formën BCNF. Pra, në momenti që një tabel normalizohet në formën 3NF, automatikisht është normalizuar në formën BCNF. Forma e katërt normale 4NF është në formën e tretë normale 3NF dhe nuk duhet ketë varësi nga atributet me shumë vlera, për të cilët ne kemi folur në vazhdimësi të leksionit. Koncepti i ekzistencës së çelësave, të cilët do të shërbejnë për të identifikuar çdo rjeshtë tabelës apo për të sigurojmë marrëdhënien ndërmjet tabelave, është shumë i rëndësishëm. Normalizimi zakonisht do të paraqitet nga perspektiva e çelësave kandidat, por për thjeshtësi, ne do të supozojmë se tabelat, të cilat ne do t'i marrim në shqyrtim apo tabela që do të marrim në shqyrtim gjatë leksionit, do të ketë vetëm një çelës kandidat. Dhe në këtë rast, ajo që ne thamë është se në momentin kur tabela do të normalizohet në formën e tretë normale, automatikisht ajo do të jetë edhe në formën BCNF. Lidhur me pikpamjen e modeluesit të të dhënave, objektiva kryesore e normalizimit është që ai të normalizojë të gjitha tabelat të paktën në formën e tretë normale. Në shumë raste, format normale të niveleve më të larta do të ulin performancën e databazës, por të këtë rast ne do të kërkojmë bazë dhe procese tanë asjelta të normalizimit si që është denormalizimi. Por me që ky kurs do të fokusohet në aplikimet praktike të teknikave të bazës të dhënave, format normale të niveleve më të larta nuk do të jenë të përfshira në të.
Por para se të përshkruajmë procesin e normalizimit, do të rikujtojmë disa nga konceptet e thona në leksionet e më parshme rreth përcaktueshmërisë dhe varësisë funksionale. Do të jetë shumë e rëndësishme që ne të kuptojmë dhe të rikujtojmë këto koncepte të varësisë funksionale. I gjithë procesi normalizimit do të punoj në lidhje në një kohë duke identifikuar varësitë në atë lidhje dhe duke normalizuar atë. Normalizimi do të nisi gjithmonë me përcaktimin e të gjitha varësive që ekzistojnë ndërmjet atributeve, duke ndarë këtë lidhje në një grup lidhjesh të reja, bazuar në varësitë e identifikuara. Le të njihemi fillimisht me termin e varësisë funksionale. Do të themi se atributi B shfaq varësi funksionale nga atributi A në qoftë se çdo vlerë e atributit A përcakton një dhe vetëm një vlerë të atributit B. Kemi edhe shembullin ku projekt idea do të përcaktojë projekt emrin. Do ta shohim edhe konkretisht tek tabela në vazhdimsi. Varësia e plot funksionale e kemi përmendur edhe më herët, në qoftë se atributi B është funksionalisht i varë nga një çelës i përbërë A, por jo prej nën grupeve të tij, atëherë atributi B ka varësi të plot funksionale nga atributi A. Dy terma të cilat ne pamë në tabelën përmbledhëse rreth karakteristikave të çdo forme normale janë konceptet e varësisë pjesëshme dhe varësisë kalimtare. Me përkufizime të thjeshta, varësia e pjesëshme do të ekzistojë kur ka një varësi funksionale, pra në një varësi funksionale ku atributi A përcakton një dhe vetëm një vlerë të atributit B, në të cilën përcaktuesi është vetëm një pjesë e çelësit primar. Pra në varësinë e pjesëshme, përcaktuesi duhet jetë patjetër pjesë e çelësit primar. Varësia kalimtare. Varësia kalimtare do të ekzistojë kur ka një varësi funksionale, në të cilën përcaktuesi është jo atribut primar. Pra, nuk është pjesë e atributit që është pjesë e çelësit primar. Ekzistenca e kësaj varësie funksionale do të sjellë si shenjë një varësi kalimtare. Modeli relacional do të shikojë të dhënat si pjesë e një tabele, por një koleksion tabelash ku të gjitha vlerat çelës duhet të identifikohen, të dhënat nuk mund të ruhen në mënyrën e paraqitur siç kemi parë në shembullin e raportit. Pra këto të dhënat duhet të normalizohen dhe të pësojnë ndryshime. Kjo mënyrë përmban atë që njihet si përsëritje e grupeve. Grupet e përsëritur emërtohen kështu për faktin se një grup të dhënash të shumta të njëjtit lloj mund të ekzistojë për çdo shfaqje të vetme të atributit kryesor. Pra, grupet e përsëritura do të janë rrjeshta të cilat përsëriten më shumë se një herë dhe të cilat janë identik me njëri tjetrin. Një tabelë relacionale patjetër nuk duhet të përmbajë grupet përsëritura. Pse? Sepse ajo do të dëshmojë ekzistencën e një teprice të lartë të dhënave. Normalizimi i strukturës së tabelës do të zvoglonte tepricën e të dhënave. Nëse ekzistojnë grupet e përsëritur, ato duhet patjetër të eliminohen me qëllim që të kalojmë dhe të jemi në një formë të parë normale për tabela, duke siguruar në këtë formë se çdo rreshtje përcakton një entitet të vetë. Përveç kësaj, duhet të identifikojmë të gjitha varësitë të cilat do të ndodhen në këtë tabelë, pra varësitë të cilat do të jenë varësitë pjesëshme apo varësitë kalimtare. Identifikimi i formës normale do të na tregojë se ku jemi në procesin e gjithë normalizimit, pra do të na tregojë hallkët në cilët ne po ndalemi. Thamë se tabela do të jetë e mirë strukturuar në momentin që ajo minimalisht të jetë në formën e tretë normale. Procesi i normalizimit fillon me një procedurë të thjeshtë, me tre hapa.
Si fillim, do të paraqisim të dhënat në një tabelë ku çdo qelizë do të ketë një vlerë të vetme dhe nuk duhet të ketë grupe të përsëritura. Me qëllim eliminimin e grupeve të përsëritura, ne do të eliminojmë vlerat boshe duke u siguruar që çdo atribut i grupeve të përsëritur të përmbajë një vlerë të përshtatshme të të dhënave. Ky ndryshim do ta transformoj të gjithë tabelën që ne hasëm në fillim, pra tabelën fillestare që përmbante vlera bosh në të cilën ne nuk mund të identifikonim çelës primar, në këtë tabelë. Në këtë tabelë ne arrim të shohim që nuk ka asnjë vlerë boshe dhe gjithashtu nuk kemi grupe të përsëritura, pra çdo rreshtë është unik dhe i identifikueshëm. Le të gjejmë në hapin e parë identifikuesin e kësaj tabele. Tabela e përftuar përfaqëson më shumë se sa thjesht një ndryshim estetik. Ne arrim të dallojmë se proidia nuk është çelës primar i përshtatshëm, sepse vlerat nuk arrin të identifikojnë në mënyrë unike të gjitha atributet e tjerë të entitetit. Pra, shohim, ProIDEA ka vlerat përsëritura dhe në këtë moment ajo nuk të identifikojnë në mënyrë unike çdo rreshtë të tabelës. Gjithashtu, edhe atributet tjetër PUNID nuk mund të identifikojnë në mënyrë unike çdo rreshtë të tabelës. E njëjta gjë edhe për projektan, thamë dhe emri dhe pun klasa, pun paga, pun or pune nuk janë identifikues të tabelës në lidhje me të dhënat që ruan për çdo punonjës i cili punon në një projekt të caktuar. Dhe çelësi primar i cili arrin të identifikojnë në mënyrë të vetme çdo atribut do të jetë kombinimi ndërmjet ProIDs dhe PUNID. Po të shohim, çdo kombinim i tyre është unik, pra i mendoni vlerën 15, sikur ne do t'i bashkangjisni vlerën 103 në vazhdimësi, dhe të gjitha vlerave të tjera t'ju bashkangjisni, pra të bëni merge ndërmjet ProIDs dhe PUNIDs. Ky merge do të na sillte vlera të cilat nuk janë asnjëherë të përsëritura nga rreshti i parë në rreshtin e fundit të tabelës. Pra, arrim ne të identifikojmë një identifikues të tabelës. Pra, çdo projekt, çdo orë pune, çdo punë pagë dhe punë klas arrin të identifikohet nga kombinimi i ProIDs me PUNID. Identifikimi i çelësit primar do të thotë se ne mund të arrim tashmë të identifikojmë varësit e pjetëshme dhe varësit kalimtare. Së pari nisim me varësit e pjetëshme, sepse në varësit e pjetëshme kishim një varësi funksionale në të cilën përcaktuesi ishte pjesë e çelësit primar. Le t'i shohim me radhë. Thamë se kemi të bëjmë me varësi funksionale, kur atributi A përcakton çdo vlerë të atributit B. Pra, për çdo vlerë të atributit A, marrim një dhe vetëm një vlerë të atributit B. Dhe, në këtë rast, kjo do të ishte varësi e pjesme, kur ky përcaktues, ose thënë ndryshe, ky atribut A, është pjesë e çelësit primar. Ne arritëm të identifikonim çelësin primar në tabeli, cili ishte ProID plus PUNID. ProIDEA dhe PUNIDEA do të merren të dy në shqyrtim për të studiuar në të gjithë tabelën nëse ne kemi ndonjë varësi të pjesshme. Nisim si fillim me ProID. Termi i varësisë funksionale mund të përkufizohet edhe ndryshe në një formë të thjeshtë. Nëse për grupe vlerash të njëjta të atributit A marë grupe vlerash të njëjta të atributit B, atëherë kam të bëjmë një varësi funksionale dhe në rastin ku përcaktuesi, pra ProIDEA, ishte pjesë e çelësit primar, sepse çelësi primar ishte ProID plus PUNID, atëherë kam të bëjmë varësi të pjesëshme për
Çdo ID që ka vlerën 15, projekt emri është gjithmonë projekt A. Ajo që ka vlerën 18, gjithmonë projekt emri është projekt B. 20, projekt C, 22, projekt D. Pra grupe vlerë është të njëjta 22, marë grupe vlerë është të njëjta projekt D. Pro ID-ja nuk e përcakton pun ID-n, pra po grupe vlera është të njëjta të përcaktuesit, marë grupe vlera është të ndryshme. E një të gjithë dhe për punë emër, punë klasë, punë pak dhe orë punë. Ndalemi tani tek atributi tjetër që është pjesë e qelësit primar. Po të shohim me kujdes. Puna ID-ja është identifikues për punë emrin, pra ID-ja përcakton emrin. Për ID-ja të njëjta, 101, marë gjithmonë emrin Alfred Smith. Për ID-ja të njëjta, 105, marë gjithmonë emrin Katie Brown. Dhe në vazhdim si për atributet e tjerë, pra kemi një varësi të pjesëshme ndërmjet puna ID-s dhe punë emrit. Po puna ID me punë klasë, e një ta gjë, po grupe vlerë është të njëta të ID-së të punojësit, marë klasifikime të njëta për punën që a i zhvillon. Pra 101-shi, gjithmonë përcakton projektues database 105, gjithmonë përcakton projektues database 104, gjithmonë përcakton programues. E një taj gjithë dhe për punë pagën, sepse punë paga në momentin që do të përcaktohet punë ID-ja, le të shohim a përcakton punë ID-ja punë pagën. Marim në shqyrtim punojësi në ID 101. Ka emrin Alfred Smith dhe i është përcaktuar e një taj punë pagë. 104 ka pun klasifikim programues dhe normalisht pun paga është e lidhur me çfarë, me pun klasën dhe përcaktojnë të njëjtën vlerë për pun pagë. Pra pun ID-ja përcakton pun emër, pun klasë dhe pun pagë. Pun ID-ja me orë pune, a ka varësi? Jo. Pra ID-ja e punojësit i cili punon në projekte të ndryshme, në projekte të ndryshme ai kryen orë pune të ndryshme dhe ID-ja nuk mund të jetë përcaktues për orët e punës. Pra në këtë hap ne arritëm të përcaktonim varësi, të cilat ishin dy varësi të pjesshme, të përmbledhura pun ID-ja përcaktonte punë emër, punë klasë, punë pagë dhe pro ID-ja përcaktonte projekte. Le të kalojmë tani tek varësia kalimtare. Varësia kalimtare është kur ekziston një varësi funksionale në të cilën përcaktuesi nuk është pjesë e qelësit primar. Le të kthehemi në tabelë dhe le të shohim pak rastin ku pun klasa në lidhje me pun pagën. Paga a përcaktohet nga klasifikimi i punës që kryen? Po të shikoni për të gjithë projektuesit e databazës në tabelë, pra projektuesit databazës përcakton vetëm një vlerë për punë pagën që është 105. Inxhinieri elektrik përcakton vetëm një vlerë që është 84.5. Analisti i sistemit përcakton gjithmonë të njëjtë vlerë, e cila është 96.75 e më radhë. Pra, kjo është një varësi kalimtare. Varësia kalimtare do të shihet përveç atributeve që janë pjesë e qelës primar do të shihet në të gjithë atributet e tjera në qofë se ata janë përcaktues në ndonjë atribut tjetër përveç vetes, pra dhe atributeve që janë pjesë e qelës primar. Pra, hapat më të rëndësishme drejt procesit të normalizimit janë identifikimi i qelës primar dhe identifikimi i varësive të pjesëshme dhe kalimtare nëse do të ketë, pra për të dyja raste. Varësi të cilat sapo ne i identifikuam, do t'i përshkruajmë anë të një diagrame. Diagramat e varësisë do të jenë gjithmonë të dobishme, sepse do të na shërbejnë që ne të marrim një pamje vizuale të gjitha marrëdhënieve ndërmjet atributeve në një tabelë dhe përdorimi i tyre gjithmonë të zvoglojë mundësinë që ne të humbasim apo të arrim të mos shohim një varësi e cila do të jetë e rëndësishme. Dhe kjo forme paranormale do të paraqitet në këtë diagram varësie. Ku? Mbi tabelë, pra mbi këtë diagram, do të bëhet një lidhje ndërmjet atributeve që janë pjesë
e Chelsea-t primar. Pra, është pro idea dhe puna idea. Këto atribute do të parashiten të nënvizuar. Me shigjet, do të përcaktohen të gjitha atributet jo qeles, pra punë emër, punë emër, projekt emër, deri të korë punë. Nën diagram paraqiten me shigjet varësit e pjesme, pra pro idea përcakton të projekt emërin, punë klasa përcakton punë pagën, është varësia kalimtare, puna idea përcakton varësin e pjesme. Po të shikoni të gjithë përcaktuesit për varësit që janë të pjesme, janë të nënvizuar sepse janë pjesë e qelësit primarë, ndërsa në varësin kalimtarë nuk janë të nënvizuar sepse ndodhë në mjet atributeve jo primarë. Në diagramën e varësis, këtu i keni të përmbledhura, të gjitha karakteristikat të cilat ne sapo i përmendëm, që duhet të ekzistojnë dhe të paraqiten në të, sepse do të na shërbejnë për të lexuar sa më mirë varësitë apo marrëdhënien që ndodhen në atributet brenda tabelës. Forma e parë normale do të përshkruaj formatin tabelë në të cilin të gjitha atributet qeles janë përcaktuar, thamë se nuk duhet kemi grupet përsëritura dhe me pak fjalë çdo kryqëzim rriesht kolon përmban një dhe vetëm një vlerë, dhe jo një grup vlerash. Të gjitha atributet duhet të jenë patjetër të varura nga çelësi primar. Të gjitha tabelat relacionale duhet plotësojnë kërkesat një në f, dhe problemi me strukturën e tabelës një në f të treguar në shembullin që ne sapo morëm, është se ajo përmban varësi të pjesme. Dhe varësit bazuar vetëm në një pjesë të qelësit primarë, do të quhen varësit e pjesme. Ndërsa, varësit e pjesme ndonjëherë përdoren për arsye të performancës, ato duhet përdoren gjithmonë me mungesa, pra nuk duhet jenë të shtuar. Një tabelë e cila do të përmbaj varësit e pjesme, do të mbetet gjithmonë subjekt për tepricën e të dhënave. Teprica e dhënave do të ndodhë për shkak se çdo hyrje e një rjeshti kërkon dy fishimin e të dhënave. Dy fishimi i vlerave do të mundësoj krijimin e anomalive të dhënave dhe këto anomalit të tilla do të cënojnë rregullat e integritetit, entitetit, integritetit referencial dhe do të cënojnë gjithashtu qëndrueshmërinë e një baze të dhënash relacionale. Le të kalojmë tani në eliminimin e këtyre anomalive, pra që t'i heqim këto varësi të pjesme për të kaluar në formën e dytë normale 2 në f. Pra, një tabelë do të quhet në formën e dytë normale 2 në f, kur ajo si fillim është normalizuar në formën e parë normale dhe nuk ka asnjë varësi të pjesme. Ky transformim është i thjeshtë. Hapat të cilat ne do të ndjekim janë: për çdo komponent të primary keys, i cili do të veprojë si përcaktues në një varësi të pjesme, ne do të ndërtojmë një tabelë të re, ku ky çeles primar do të shërbejë, ky atribut i cili është pjesë e çelësit primar në tabelën fillestare, do të na shërbejë si çeles primar në këtë tabelë të re të ndërtuar. Pra, le të kalojmë në rastin ton konkret, ne kishim dy varësi të pjesme, ku pro idea përcakton të projekt emrin dhe ku puna idea përcakton të punë emrë, punë klasë, punë pa. Këto të varësi, ne do t'i kalojmë në dy tabelat të reja. Gjithashtu, pasi të ndërtojmë për çdo varësi të pjesme një tabel të re ku përcaktues i varësisë funksionale është qeles primar, do të ndërtohet dhe një tabel përfundimtare, në rastin tonë është tabelat e tyrë, e cila do të përmbaj qelesin primar të diagramës fillestare. Pra, qelësin primar të diagramës fillestare, që është pro idea dhe pun idea, dhe çdo atribut i cili nuk do të ketë shënuar shigjet, e cila do të shënojnë varësi e pjesme. Po të shohim pro emri, pra atributet jo primarë, pra atributet primarë dhe çdo atribut jo primar i cili nuk ka shigjet, i cili vjen si shkas i varësisë së pjesme. Pro emri ka një varësi të pjesme. Punë emri ka varësi të pjesme, punë klasa ka varësi të pjesme, punë paga ka varësi të pjesme. Por punë nuk është pjesë e një varësie të pjesme. Pra, tabelës përfundimtare do t'i shtohet pro ID, punë ID dhe orë punë.
Nëse orpun nuk do të ishte e paraqitur në këtë diagram, atëherë tabela përfundimtare përveç tabelave që ndërtohen për çdo varësi, një varësi, një tabelë të re, tabela përfundimtare do të përmbante vetëm po ID-n dhe pun ID. Dhe këto të dyja së bashku normalisht do të krijonin çelësin primar të kësaj tabele të re. Dhe ja të kemi të forma e dytë normale, që me thamë, për çdo varësi të pjesme është ndërtuar një tabelë re. Vlen të theksojmë se ne kemi gjetur vetëm një varësi kalimtare. Dhe nëse cilën tabelë e cila nuk ka varësi kalimtare, pra këtu ne nuk kemi gjetur varësi kalimtare, këto tabela do të kalojnë menjëherë në formën e tretë normale. Pse? Sepse thamë se forma e tretë normale duhet pa tjetër të jetë në 2 në f në cilën ne aktualisht jemi dhe mos të ketë varësi kalimtare. Në momentin kur tabelat nuk kanë varësi kalimtare, atëherë ato kalojnë menjëherë në formën e tretë normale. Vetëm tabela punëtor do të ngelet në formën e dytë normale, sepse në diagramën e saj ka akoma një varësi kalimtare të cilët ne e përcaktuam që në krye të herës, pra punë klasa përcakton punë pakën. Këto janë karakteristikat e formës së dytë normale, pra është një në f, dhe nuk duhet të përmbaj varësi të pjesshme, ne varësi të cilën ne e larguam. Anomalitet të dhënave cilat krijohen në organizimi i bazës të dhënave, ashtu si që ne e treguam në 2NF, 2NF-ja do të eliminoj lehtësisht këto anomali me anë të dy hapave. Do të krijojmë tabela të reja për të eliminuar për me anë të cilave ne eliminuam varësitë e pjesshme. Kurse në 3NF, tabela duhet të jetë në formën e dytë normale dhe mos të ketë varësi kalimtare. Dhe krijim këtyre tabelave të reja, pra për çdo varësi kalimtare, do të krijohet një tabelë re, do të shërbej për t'i eliminuar këtë. Dhe ripërcaktimi i atributeve të varura do të ndiqet në formën e tretë normale. Por, çfarë kemi përcaktuar ne në formën e parë normale? Ne në formën e parë normale përcaktuam çfarë? Le të kthehemi edhe një herë. Përcaktuam një varësi kalimtare. Në formën e tretë normale, gjithë synimi është që të largohet çdo varësi kalimtare dhe në të të vendoset një tabelë re. Pra, tabela projekt nuk ka varësi kalimtare, qëndron origjinale ashtu siç është. Tabela detyr përsëri nuk ka varësi kalimtare dhe qëndron ajo që është, ndërsa tabela punëtor do të pësojë ndryshime, ku punë klas dhe punë pak do të kalojnë në një tabelë të re, në të cilën përcaktuesi, pra punë klasa, do të kalojë si çelës primar. Atëherë, le të kthehemi në formën e tretë normale cilën ne kemi krijuar, është ndërtuar tabela projekt në cilin pro ID-a përcakton projekt emrin, pun klasa përcakton pun pagën, sepse tham që ato kishin një varësi, dhe rikthehemi dhe njerë të tabela punëtor largohet atributi i cili është i varur, pra pun paga dhe ngelet pun klasa. E riteksojmë dhe njëherë, pra largohet atributi i cili është i varur dhe ngelet pun klasa në tabelën punëtor. Dhe jemi tek tabela detyre, e cila është tabela e parë që ne krijuam në 2NF, pasi thamë se tabelat e normalizuara në formën e dytë normale të cilat nuk kanë varësi kalimtare, kalojmë njëherë në formën e tretë normale. Atëherë këtu keni edhe një përmbledhje të të gjitha format normale cilat në sapo pa, dhe tani le të kalojmë tek përmirësimi i projektit. Të gjitha strukturat të cilat ne krijojmë vazhdojnë të shfaqin problematika, të cilat ne mund t'i vrejmë akoma më shumë në momenti që me to zhvillojmë operacionet të ndryshme. Sepse vetë normalizimi nuk krijon projekte cilat janë të mira dhe janë funksionale për organizatën. Në këtë rast, ne do na duhet që ti modifikojmë këto tabela, ti shëndrojmë, ti përmirësojmë, me qëllim që të krijojmë projekte së më të mira.
Në momentin kur ne shtojmë një punëtor të ri, supozojmë në tabelën punëtor. Dhe tabela punëtor tham përmban atributin punë ID, punë emër dhe punë klasë. Pra, shtojmë një punëtor të ri në tabelën punëtor, duhet japim një vlerë për punë klasë normalisht. Është shumë herë më lehtë që gjatë hedhjes së të dhënave ne të arrim të bëjmë gabime të cilat mund të shkelin integritetin referencial. Pra, në momentin që punë klasë gjendet këtu si çfarë, do gjendet si çelës i huaj pasi në tabelën punë është punë klasë, përcakton punë pagë dhe aty është çelës primar. Atëherë, ne çfarë kemi në momentin që hedhim punë klasë në tabelën punëtor dhe punë klasë në tabela punë, atëherë këto do të jenë të dhëna të shkruara në formën e tekstit apo të stringjeve dhe do të ishte tepër lehtë që me anë të këtyre identifikuesve ne mos të arrinim të zbatonim saktësisht integritetin referencial, edhe pse të BMS-të të ofron mundësinë që apo ju ndalojnë një nxjerrje alerte në momentin kur ju shkeni rregullin e integritetit referencial. Ne do të ndërtojmë një identifikues për tabelën punë. Pra, mos të jetë më punë klasë punë pagë, por të shtojmë praninë e një atributi të ri, punë ID, cili do të jetë si identifikues më i mirë për tabelën punë. Dhe kjo punë ID do të kaloj me njëherë edhe në tabelën punëtorë. Për të ruajtur normalisht marrëdhënien. Tabela e re punë, tani do të ketë sa çelësa kandidat, do të ketë 2, sepse punë klasa ishte çelës primare në momentin që shtohet edhe një atribut tjetër, i cili shërben si identifikues, atëherë ne kemi 2 çelësa kandidat, sepse kanë të njëjtin numër atributesh për tu krijuar. Në këtë rast, ne do të zgjedhim normalisht punë ID-n si çelës primare dhe si një çelës zëvendësues. Pse themi çelës zëvendësues? Sepse ky është një atribut artificial i cili krijohet nga ne, por ka rast të ofron dhe DBMS-ja, i cili përcaktohet me qëllim që të ketë vlera numerike, normal, zakonisht ka vlera numerike, dhe nuk ka ndonjë përbajtje logjike, thjesht për çdo rjesh të re, të ri, a i shtohë vlerën me nga një, apo është si tip indeksi për tabelën, dhe nuk ka përsëritje asnjëherë të vlerave, pra ndaj është një identifikues shumë e mirë për tabelën punë. Gjithashtu, ne duhet të përmbajmë rregullave të emërtimit të përshkruara në leksion, në leksionin e dytë, ku punë paga do të ndryshohet në punë pagë, duke qenë se jemi në tabelën punë, dhe emri i atributit punë klasë, duke qenë se kemi të bëjmë me vlera të tilla si analist sistemi, programues, inxhinier, do t'i vendosim emrin punë përshkrim, i cili do t'i përshtatet më mirë sepse do t'tregoj përshkrimin e punës që kryhen, pra do të përshkruaj më mirë vlerat që ka marrë atributi në tabelën punë. Orë punë do të ndryshohet në detyrë orë, pra duke ju përshtatur emrin të tabelës detyrë sepse ndodhet në tabelën detyrë dhe ndryshojmë emrin e atributit në detyrë orë. Le të kalojmë tani tek përkufizimi i ri. Atributi atomik. Një atribut do të quhet atribut atomik në qoftë se ai nuk mund të ndahet në tej. Pra është ndryshe një atribut i thjeshtë, pra nuk mund të ndahet në disa nën atributet të tjera. Po të shohim në fillim në tabelën fillestare, kishin tek punë emri ruaj dhe emri dhe mbiemri i punojësit. Por, ky atribut mund të ndahet në emër dhe mbiemër. Dhe në këtë rast, ne nuk kemi më atribute të përbërë, por kalojmë atribute të thjeshtë, ose thënë ndryshe atribute atomik, sepse ata nuk mund të ndahen më tej. Në përgjithësi, të gjithë projektuesit preferojnë të përdorin atribute atomike. Pra, sepse ashtu siç ne e kemi thënë edhe në rregullat e biznesit, edhe në kërkesat e përpunimit të dhënave, pra këto do të jenë më të dobishme. Nëse tabela punëtor do të bazohet në një ambient të botës reale, ne do të duhet të shtonim edhe të dhënat të tjera të cilat do t'i dueshin kompanisë, pra do duhej numri i telefonit, data e lindjes, data e punësimit të punonjësit, pra do të ishin këto të dhënat të rëndësishme, për shembull nëse do të ketë kontakt apo do të përcaktoj pushimet që i takojnë secilit punonjës në varësi ditëve të punës.
Pra janë të dhëna cilat do të ndihmojnë në mirë organizim. Bazuar në raportin original, përdoruesi duhet të dinë se secili punëtor është menaxher për çdo projekt, pra duhet përcaktohet edhe menaxheri i çdo projekti. Çdo projekt duhet ketë vetëm një menaxher, ndaj aftësia e sistemit për të ofruar informacion të detajuar në lidhje me menaxherin e çdo projekti, do të sigurohet duke përdorur punëtin si checklist huaj në projekt. Ky veprim do të siguroj që të aksesojmë të gjitha të dhënat për çdo menaxher projekti, pa krijuar dyfishimin e të dhënave në mënyrë të padëshiruar dhe të pa nevojshme. Termi tjetër i ri, granulariteti, do t'i referohet gjithmonë nivelit të detajimit të të dhënave. Të dhënat e ruajtura në nivelin e tyre më të ulët të granularitetit do të quhen të dhëna atomike. Në figurën ku ne pam normalizimin në 3 në F, tabela detyr përdor atributin detyr orë për të përfaqësuar orët e punës nga një punëtor në një projekt të caktuar. Por, a janë të ruajtura këto të dhëna në nivelin më të ulët të granularitetit? A e përfaqëson detyr orë, orët e punës ditore, javore, mujore, vjetore apo totale? Pyetja e cila do të ishte më e rëndësishme është se për çfarë periudhe ne dëshirojmë të ruajmë të dhënat për detyrë orë, pra duhet të përcaktohet një periudhë. Supozojmë se kombinimi i pun-ID-s dhe pro-ID-s do të jetë një çelës primar i pranueshëm për tabelën detyrë. Le të përdorim një çelës primar zëvendësues në këtë rast. Pra, ne do të kishim më të për të ofruar një nivel granulariteti më të ulët dhe më me shumë fleksibilitet, do të përdorim një çelës apo një atribut apo një çelës zëvendësues si detyra ID-a, i cili do të përcaktojë çdo rjeshtëri të tabelës detyrë. Dhe në këtë rast ne na shërben më shumë që të kemi një çelës primar të thjeshtë sesa një çelës primar të përbërë. Edhe nëse supozojmë se një punëtor do të shtojë 2 orë pune në tabelën detyrë, ky veprim pra do të thyej rregullat e integritetit entitet. Edhe nëse do të shtojmë detyrë datë si pjesë të një çelësi primar të përbërë, integriteti entitet do të thyhet sepse nëse ndonjë punëtor bën 2 herë ose më shumë hyrje për të njëjtin projekt në të njëjtën ditë, normalisht nuk do të kemi më integritet entitet. Të njëjta të dhëna nuk krijojnë asnjë problem ku ne do të përdorim detyrë ID si çelës primar. Pra, detyrë datë nuk është një atribut i cili do të shërbejë për ruajtjen e integritetit entitet apo detyrë orë. Pra, nuk shërbejnë për të ruajtur integritetin e entitetit se mund të ndodhin problematika që sa po i përmend. Ruajtja e saktësisë historike. Në lidhje me tabelën detyrë, do të jetë gjithmonë e rëndësishme. Gjithmonë përfshirja e pagesës orë pune në tabelën detyrë do të jetë vendimarrëse apo vendimtare për të për ruajtjen e saktësisë historike të të dhënave. Do të ishte e përshtatshme për të emërtuar këtë atribut ndryshe si detyrë pagesë. Edhe pse atributi duket sikur ka të njëjtën vlerë me atributin cilën ne përcaktuam më parë si punë pagesë, kjo do të ishte e vërtet vetëm nëse vlerat e detyrë pagës do të ngeleshin statike në vazhdimësi të gjithë kohës. Megjithatë, do të jetë gjithmonë arsyeshme të supozojmë se pagesa sipas profesioneve do të ndryshojnë me kalimin e kohës, pra do të bëhet ndryshime të të dhëna. Le të supozojmë se kostot për secilin projekt do të llogariten duke shumëzuar orët e punës në projekt, që gjenden në tabelën detyrë me pagesën për orë që gjenden në tabelën punë. Këto pagesa do të tregojnë gjithmonë pagesën aktuale për orë pune të ruajtur në tabelën punë, në vend të pagesës për orë pune që ishte në fakt në momentin kur është kryer kjo punë.
Ne mund të përdorim gjithashtu një atribut të përftuar në tabelën detyr për të ruajtur kostot aktuale të një projekti. Një atribut i përllogaritur detyr totale do të fisi rezultati i prodhimit detyror me detyr pagë. Kjo do të krijojë një varësi kalimtare ku detyr pagë plus detyr orë do të përcaktojë detyr totale. Por nga pikpamja e bazës së të dhënave, vlerat e këtij atributi të përftuar mund të llogariten kur janë ku janë nevojshme për krijimin e raporteve apo të faturave. Megjithatë, ruajtja e këtij atributi në tabelë do ta bëjë më të lehtë shkrimin e programeve aplikative për të prodhuar rezultatet të dëshiruara. Pra, nuk duhet të nevojshme që në programet aplikative të kryen edhe njëherë funksionet tjera për gjetur detyrë totale. Gjithashtu, nëse do të duhen raporte do të duhet të raportohen shumë transakcione, ekzistenca e atributit përftuar do të kursej kohën e raportimit. Dhe në këtë formë kemi të përmbledhur të gjithë ndryshimet cilat ne aplikuam në projekt. Së pari është projekt ID-ja që përcakton projekt emrin, por kërkonim që të përcaktoj edhe pun ID-ja për projektin, pra të shërbente si një çelës i huaj në lidhje me projektin. Tjetër, në tabelën punë u ndryshuan, pra punë ID-ja ishte ajo që përcaktonte, ishte si një identifikues dhe ishte çelës mësues, cili u përdor si çelës primar. Në tabelën detyr kemi përstuar për sëri ndryshime, ku detyra ID-ja është përcaktues për gjithë atributet e tjerë, dhe morëm gjithashtu dhe një atribut të përstuar detyrë totale, i cili i përcaktoheshin vlerat nga detyror dhe detyr pak. Gjithashtu në tabelën punëtor, shtuam atributet e reja të cilat do të shërbenin për ne për të patur të dhënë sa më detajuar në lidhje me punëtor. Konsiderata për çelësat zëvendësues. Edhe pse kur dizajn plotëson kërkesat jetike të integritetit entitet dhe integritetit referencial, të gjithë projektuesit ende duhet trajtojnë disa probleme. Për shembull, një çelës primare i përbër bëhet shumë i rëndë në momentin që ne bëjmë kërkime apo kryejmë operacione të rutinës përditshme. Ose çelësi primar mund të ketë përmbajtje të tepërt për shkruese për të përdorur. Në këto raste do të lindë nevoja për të përdorur çelësat zëvendësues. Çelësi zëvendësues është një atribut i cili përcaktohet zakonisht nga sistemi, krijohet dhe menaxhohet nga DBMS. Zakonisht, çelësi zëvendësues ka vlerë numerike dhe për çdo rrjesht të ri, vlera e tij inkrementohet me një vlerë caktuar, ose by default nga sistemi qëndron 1, ose në qoftë se ne e editojmë, mund ta përcaktojmë me hapin që ne kemi të nevojshëm. Jemi në këtë rastin këtu, ku punë për shkrimi përcakton punë pagën, është ndryshuar tabela punë me ato ndryshimet që ne përcaktuam më parë, pra vendosëm punë ID-në cili do të ishte identifikues. Në këtë rast, puna ID-ja do të pengoj përsëritjen e të dhënave, siç tregohet edhe tek tabela, sepse në qoftë se do kishim punë për shkrim punë pagë, nuk do të lejoj të shtoj ky rjeshti i ri, sepse punë për shkrim do të ishte çelësi primar, por se në rastin ku kemi ndërtuar çelësin zëvendësues, çelësi zëvendësues i cili siguron unicitetin e çdo rjeshti. Do të jetë e qartë që të dhënat në tabelë nuk është se janë të përshtatshme, për shkak se ne përsërisim të dhënat cilat janë ekzistuese, por përsëri në ruajmë integritetin e entitet apo edhe atë referencial. Problemi për sëritjeve të shumëta të dhënave krijohet kur atributi puna ID u shtua si çelës primar dhe nuk është më punë për shkrimi i cili në fillim ishte si çelës primar dhe siguronte mos të kishin vlerat përsëritura, pra vlerat ishin unike. Por opcioni i më parshëm dha problemet cilat çuan që ne të shtonim një atribut të ri puna ID i cili do të shërbejë si çelës primare. Megjithatë, nëse puna ID-ja do të jetë një primary key zëvendësues, duhet sigurohemi
përsëri për ekzistencën e vlerave unike edhe të punëpërshkrimit nëpërmjet përdorimit të një indeksi unik apo të jetë i kombinuar ndërmjet punë ID-së dhe punë përshkrimit. Le të vëmë re se të gjitha tabelat janë subjekti kufizimeve të njëjta. Pra për të shmangur këtë problem ne duhet krijojmë qels unik si për punëmbiemër dhe për punëemër, pra për kombinimet e të dyja në momentin që do kemi ndonjë user që nuk duhet të replikohet. Po si do të veprojmë nëse do të kishim dy punëtorë me të njëjtin emër dhe mbiemër? Në këtë rast mund të përdorim një tjetër atribut, i cili do të shërbejë si bazë për një indeks unik. Përsërisim gjithashtu faktin që projektimi i një baze të dhënave shpesh do të përfshi konflikte të cilat duhet të zgjidhen me anë të të gjithë eksperiencës që ne do të kemi, apo se si do ta kemi të ndërtuar të databazë, do të shtojmë indekse, do të shtojmë atribute të reja, se si do t'i lidhim marrëdhëniet, që tabelat komunikojnë me njëra tjetrën për ndërtimin e raporteve të caktuara. Pra, në varësi të projektit, situatat që ne do të ndeshim do të jenë të ndryshme dhe do të gjykojmë me anë të tyre se çfarë modifikimesh apo çfarë ndryshimesh do bëjmë në të gjitha strukturat tabelare. Në secilin prej rasteve, do ishte mirë që të dhënat të kontrollohen në mënyrë periodike, pra në vazhdimsi, për të evituar çdo problem të mundshëm. Derisa ta arrim në një pikë të strukturuar dhe që të jetë stabil. Le të kalojmë tashmë tek format e tjera normale të cilat ti kemi lënë pa shqyrtuar, janë forma BCNF dhe forma 4NF. Forma BCNF e ka çdo tabel e cila përmban një qelës kandidat, pra përmban më shumë se sa një qelës kandidat, nuk ka vetëm një qelës primar, pra një tabel përmban vetëm një qelës kandidat, kemi thënë që 3NF-ja është ekuivalente me BCNF, por BCNF-ja do të cënohet kur tabela do të ketë më shumë se sa një qelës kandidat. Dhe në këtë rast, te ky qelës kandidat do përmbahet e varësi. BCNF-ja do të konsiderohet si rast i veçantë i 3NF-s. Por ne do të përdorim disa teknika, të cilat do të shërbejnë për ta transformuar tabelën nga forma e tretë normale në formën BCNF, të cilat janë tepër të thjeshta. Ne duhet kujtojmë se një varësi kalimtare ekziston atëherë kur një atribut jo primar është i varur nga një atribut tjetër jo primar. Por në rastin ku një atribut jo qelës është përcaktuar si një atribut i qelës, kjo situat do të cënojë formën e tretë normale dhe nuk do të përcaktojë, pra nuk do të përmbushi të gjitha kërkesat që tjetë nga 3NF-ja në BCNF. Pra, varësia që ne morëm ishte kur dhe ishte kalimtare, kur atributet jo primare krijojnë varësi me njëri tjetrin, pra një atribut jo primar përcakton funksionalisht një atribut tjetër jo primar, por kur një atribut jo qelës është përcaktuar si një atribut i qelës, atëherë kjo është një situatë e pandeshur, që do të thotë se forma 3NF nuk mund të jetë ekuivalente me formën BCNF. Në këtë rast, ne do të bëjmë ndryshimin e qelësit primar. Le të shohim të rastin e dhënë në shembull, ku tabela e cila të përbëhet nga 4 atributet A, B, C dhe D ka 2 qelësa kandidat. Kompozimi i parë është A dhe B përcaktojnë C dhe D, dhe kompozimi i dytë është A plus C përcaktojnë B dhe D. Gjithashtu, kemi varësin tjetër ku C-ja përcakton B. Le të shohim pak. Varësit e plota janë A plus B përcakton C dhe D, A plus C përcakton B dhe D. Ndërsa, një varësi e cila është e pa përcaktuar, pra ku atributi jo primar përcakton një atribut primar, është varësia ku C-ja përcakton D. Nuk kemi varësi të pjesshme dhe madje as varësi kalimtare. Situata e panjohur me ne, për ne është situata ku C-ja përcakton B. Pra, sjell mos kalimin me sukses nga forma e tretë normale në formën BCNF.
Për ta kthyer tabelën nga forma e tretë normale në formën BCNF, do të bëjmë ndryshimin e çelësit primar nga A plus B në A plus C. Në këtë moment, C-ja në varësi do të jetë pjesë e çelësit primar dhe normalisht varësia C përcakton B kur përcaktuesi është pjesë e çelësit primar kalon në një varësi të pjesëshme dhe menjëherë ndiqet procedura nga fillimi e përcaktojmë tabelën në formën e parë normale dhe këtë varësi të pjesëshme i largojmë në formën e dytë normale ku C-ja përcakton B kalon në një tabelë më vete dhe tabela përfundimtare do të përmbajë çelësin primar të tabelës fillestare dhe çdo atribut që nuk është pjesë e varësisë së pjesëshme. Në këtë rast vetëm atributi D nuk është pjesë e varësisë së pjesëshme. Pra, ky ishte i gjithë kalimi nga forma BCNF nga forma 3 në F në formën BCNF. Le të kalojmë tani tek forma 4 në F, e cila më tepër është një në formë teorike. Ne do të kemi raste ku do të përballemi gjithmonë me tabelat e cilat do të jenë të projektuara duke. Në këtë shembull ne kemi tre tabela të cilat nuk janë të projektuara mirë. Në dy tabelat e para nuk mund të gjejmë çelës primar për to. Ndërsa në tabelën e tretë mund të identifikohet çelësi primar si kompozimi i të treja atributeve, por kjo çelës primar është goxha e rënduar për të kryer operacionet në të pas. Problemet me këto tabela do të janë të ndryshme sepse po të shikoni atributet organizata ID dhe detyra ID mund të kenë shumë vlera, pra organizata ID dhe detyra ID që gjithmonë kanë mund të kenë shumë vlera në tabelë. Në terminologjinë e normalizimit kësaj situate do të referohemi si një varësi me shumë vlerë. Sepse e njëti punëtor përcakton shumë vlera për organizata ID dhe normalisht edhe për detyra ID. Në këtë rast do të kemi një varësi me shumë vlera. Varësia, e thënë dhe njëherë, shfaqet kur një çelës përcakton vlera të shumta të dy atributeve të tjerë të pavarur nga njëri tjetri. Prania e një varësie me shumë vlera do të thotë se në qoftë se ne zbatojmë versionet 1 dhe 2, tabelat me shumë mundësi do të përmbajnë shumë vlera boshe. Në fakt tabelat nuk kanë asnjë çelës kandidat i cili do të jetë i përshtatshëm për qenë çelës primar. Ndërsa te versioni 3, ashtu siç edhe ne e thamë, ai përbëhet çelësi primar përbëhet nga gjithë atributet në tabelë dhe versioni i tretë plotëson kërkesat për 3 në fund. Por duhet theksuar se ka teprica të shumta të dhënave. Zgjidhja vetme është eliminimi i problemeve të cilat janë shkaktuar nga këto varësi me shumë vlera. Kjo do të bëhet duke krijuar tabela të reja për komponentët e varësisë me shumë vlera. Për shembull, kemi varësi me shumë vlera e cila zgjidhet duke krijuar tabelën detyrë dhe tabelën shërbim. Tabelat detyrë dhe shërbim nuk përmbajnë varësi me shumë vlera. Dhe me njëherë, këto tabela do të kalojmë në formën 4 në F. Një tabelë do të jetë në formën e 4 normale thënë dhe njëherë, kur ato janë në formën 3 në F dhe nuk ka varësi me shumë vlera. Diskutimi mbi formën e 4 normale, siç e thamë edhe në fillim, është kryesisht akademik, nëse sigurohemi që tabelat të jenë në përputhje me dy rregullat e mposhtme. Të gjitha atributet duhet të jenë të varur nga çelësi primar, por të pavarur nga njëri tjetri, dhe gjithashtu asnjë rreshtë nuk mund të përmbajë dy ose më shumë fakte me shumë vlera rreth një entiteti. Le të kalojmë tek normalizimi dhe projektimi i bazës së të dhënave. Normalizimi do të jetë pjesë e procesit të projektimit. Duhet sigurohemi se entitetet e propozuara duhet të jenë në formën normale të kërkuar përpara se ato të krijohen në strukturat e tyre. Projektuesit gjithmonë do të bëjnë gabime në lidhje me normalizimin, prandaj ne duhet të jemi gjithmonë të vetëdijshëm për të gjitha parimet që duhet të ndjekim dhe procedurat për të arritur në një projektim të mirë, si dhe për të ndjekur të gjitha procedurat për normalizimin e tabelave. Si fillim duhet të ndërtohet një RD, e cila është proces përsëritës.
Duhet të shfrytojmë të gjitha entitetet, atributet dhe marrëdhëniet që krijohen ndërmjet këtyre DD-ve. Duhet të pikasim të gjitha tabelat cilat duhet lidhin marrëdhëniet ndërmjet tyre. A i lidhin marrëdhëniet, çfarë lloji janë marrëdhëniesh, a lejohet gjithmonë që nga ana e marrëdhënies një të referohemi anës marrëdhënies shumë, po e kundërta. Pra, do të shikojmë se cilat raste ne na interesojnë për të krijuar marrëdhënie dhe për t'u referuar vlerave të tabelave të tjera. Normalizimi gjithmonë do të paraqesë një pamje mikro të entiteteve brenda RD-s. RD-ja paraqet një pamje më të qartë për projektuesin. Dhe është, siç e tham, një proces përsëritës në rritje. Le të shohim pak shembullin e ilustruar me këto rregulla biznesi, ku kompania menaxhon shumë projekte. Një projekt kërkon shërbime nga shumë punëtor, një punëtor mund të caktohet në disa projekte, siç e pamë në tabelën në fillim. Disa punëtor nuk marrin pjesë në ndonjë projekt, pra do të kemi dhe vlera boshe. Disa punëtor janë pjesë e një ekipi punësh që bashkëpunon me të gjithë ekipet e projekteve. Çdo punëtor ka një klasifikim të vetëm për punën që kryen. Dhe në bazë të këtij klasifikimi ai paguhet dhe shumë punëtor mund të kenë të njëjtin klasifikim pune. Pra, të gjitha këto, u jep si të dhëna klienti dhe ju thot se si funksionon biznesi ti. Në bazë të këtyre rregullave të biznesit, ne bëjmë normalizimin, më pas ndërtohet RD-ja dhe shikohet a ndodhet secili prej këtyre informacioneve në këtë RD, a mund të komunikojmë me secilën prej tabelave për të marrë informacionin e caktuar, dhe në këtë moment qartësohet ideja dhe bëhen ndryshime dhe rregullime në të gjithë strukturën e RD-s. Bazuar në të gjitha këto përshkrimet, ndërtohen tabelat, projekt punëtor dhe këto të dyja si tabela, po t'i shikojmë në fillim, me të dhëna që ato ka, nuk lidhin asnjë marrëdhënie. Pra në momentin kur unë kërkoj të di sa punëtor punoj në projektin me ID 105, duke qenë se tabelat nuk krijojnë marrëdhënie, atëherë mua nuk më ecën puna në lidhje me marrjen e këtij informacione. Por, çfarë më duhet tjetër? Më duhet edhe të dhëna në lidhje me tabelat puna e cila do të ruaj në lidhje me kategorinë e punonjësit dhe me pagesën që ai ka. Projekti, tabela projekt është në formën trenëflos sepse nuk ka asnjë farsi kalitare. Pra është puna i pro ID me pro emrin, kanë qënë varësit të pjesme në tabelën fillestare. Këtu janë në një tabel të re dhe janë në formën e tretë normale. Tabela punëtor përmba një varsi kalimtare. Eliminimi i varsis kalimtare në tabelën punëtor nëra jep të tre entitete. Entitetin projekt, punëtor dhe punë. Pra, bëhet një ndarje ndërmjet nga entiteti punëtor, kalohet shtohet dhe entiteti punë, ku atributi punë ID në entitetin punë kalon si qelës primar, nërsa në tabelën punëtor ngelet si qelës i huaj. Në këtë moment, unë kam të ndërtuar një marrëdhënie ndërmjet dy tabelave punëtor dhe punë. Pra, në momentin që kërkoj të di rreth punëtorëve se çfarë klasifikimi pune kanë, atëherë mund t'i referohen shumë mirë tabelës punë dhe mund të marrë të gjitha të dhënat. Por, në lidhje me tabelën projekt, ka mungesë komunikimi. Çfarë do të bëj? Do të vendos atribute në të dyja tabelat të cilat do të më sigurojnë marrëdhënien ndërmjet tyre. Në këtë rast, unë kam krijuar dy marrëdhënie, një me shumë ndërmjet dy tabelave për të përfituar marrëdhënie shumë me shumë. Por, rasti më i mirë do të ishte në qoftë se, si që kemi thënë dhe tek marrëdhëniet shumë me shumë, unë ndërtoj një tabel të ndërmjetme, e cila do të përmbaj si qelësa të huaj qelësat primar të dy entiteteve që lidh, këta do të jenë pjesë e qelësit primar, po duke qënë se qelësi primar nuk na intereson që të jetë i përbër, ne kemi ndërtuar një atribut të ri, cili është detyra ID, që do të shërbej për identifikimin e detyrave. Normalisht, këta qelësa të huaj do të ndihmojnë pra pro ID-ja dhe puna ID-ja në krijimin e marrëdhënieve ndërmjet tabelës projekt dhe punëtor, dhe po të shohim marrëdhëniet janë të dobta, pasi ata nuk janë pjesë e qelësit primar, dhe do të ndërtohet një RD e tillë përfundimtare e cila do të na lejojë ne
komunikimi ndërmjet të gjitha tabelave dhe marrjen e informacionit ndërmjet të gjitha tabelave në lidhje me rregullat e biznesit të komunikuar nga klienti. Le të kalojmë tani tek procesi i denormalizimit. Denormalizimi është procesi i kundërt i normalizimit. Denormalizimi do të ndeshet me kërkesën për rritjen e tepricës së të dhënave. Pra, ne do të shtojmë tepricën e të dhënave për të marrë si avantazh shpejtësinë e lartë të propunimit, por në disavantazh do të kemi anomalinë e të dhënave. Gjithmonë do të përdorim logjikën se kur do të jetë e përshtatshme të denormalizohet një tabelë dhe kur do të jetë e përshtatshme që tabela të qëndrojë e normalizuar. Kemi rastin e një raporti të vlerësimit të një fakulteti, ku çdo departament ka pedagog caktuar për cilat është marrë një mesatar vlerësimi për çdo semestr, por kjo si situatë do të kërkoj një proces të vlerësimit të denormalizimit, ku unë dua të kem të dhënat të shpërndara. Nga vendosja për çdo pedagog e një vlerësimi mesatar për çdo departament për një mesatar të shpërndara të në të gjithë semestrat e një viti akademik. Pra në këtë rast, unë nga tabela e parë në cilën kam të vendosur 5 atribute, kam arritur në një tabel të denormalizuar e cila do të përmbajë 11 atribute në total. Pra, kam shtuar të dhënat, i kam detajuar të dhënat për të dyja për tabelën e denormalizuar. Konfliktet midis efikasitetit të projektimit, kërkesave për informacion dhe performancës do të zgjidhim me anë të kompromiseve që mund të përfshijnë denormalizimin. Duke supozuar se nuk kemi probleme me hapësirën ruajtëse, gjithçka e projektuesit mund të kufizohet në ose të ruaj të dhënat në një tabelë të përhershme të denormalizuar, e cila nuk rekomandohet sepse tabelat e denormalizuara janë gjithmonë subjekti anomalive. Kjo do zgjidhet vetëm nëse performanca, pra do zgjidhet si mundësi vetëm nëse performanca do të jetë prioritet. Në rast të kundërt, krijimi i një tabele të përkohshme të denormalizuar nga tabelat kryesore, kjo zgjidhje do të jetë vetëm praktike, pra në momentin kur nuk arrim të marrim këto të dhëna nga tabelat cilat janë të normalizuara, shtimi i këtyre të dhënave duke krijuar një tabelë statike apo të përkohshme të denormalizuar mund na sjellë në zgjidhjen e problematikave, cilat do të jenë më pas të zgjidhshme për krijimin e raportit. Format e ulta të normalizimit shfaqen në bazat e të dhënave të cilat ne kemi specializuar si data warehouse. Këto baza të dhënash mbështeten më shumë në alokimin e një e të dhënave të sasive të mëdha dhe reflektojnë kërkesën gjithnjë dhe në rritje për një ndikim të madh të dhënave mbi mbështetjen e vendimarrjes së organizatave. Data warehouse-et zakonisht përdorin struktura 2NF në mjedisin e tyre dhe në shumë nivele të tjera. Modelimi i të dhënave dhe pikat kryesore. Gjithmonë, në momentin kur ndërtohet RD-ja, fillimisht ajo duhet të dokumentohet dhe të verifikohet në qoftë se funksionon mirë. Duhet sigurohemi që rregullat e biznesit janë qartë të paraqitura në të dhe krijojmë të gjitha dhe kemi të identifikuara entitetet, atributet dhe marrëdhëniet e kufizimeve. Duhet gjithashtu të identifikohet të gjithë burimi i rregullave të biznesit nga klienti dhe çdo rregull biznesi duhet të jetë i justifikuar dhe i nënshkruar nga autoritetet miratuese. Pra, në momenti që ndërtohen rregullat e biznesit, ndërtohet RD-ja apo dhe në fund ndërtohet një raport, duhet të vijë një miratim në cilin të dhënat të jenë saktësisht të implementuara dhe tabelat të jenë të implementuara sakt në bazën e të dhënave. Rregullat e emërtimit. Të gjithë emrat duhet të jenë të kufizuar në gjatësi, pra nuk duhet të kemi asnjëherë emrat tepër të gjatë, sepse nuk është praktike
si mënyrë pune për të ecur me të gjithë punën e krijimit të raporteve për shembull. Emrat e entiteteve, gjithmonë duhet lidhe me të dhënat që ato ruajnë, duhet të dokumentohen nëse do kemi shkurtime, sinonime apo pseudonime, duhet jenë unik brenda modelit. Entitetet e përbërë duhet vendoset emrat përcaktuar atë cilat do të shërbejnë për të kuptuar se çfarë entitetesh do të lidhin. Rregullat e biznesit gjithashtu duhet të jenë të qarta në vendosjen ndërmjet entiteteve. E njëjta gjë për emrat e atributeve. Emrat e atributeve duhet të jenë unik brenda një entiteti, siç edhe kemi thënë, duhet përdoren si shkurtesë prefiksin apo shkronjat e para të emrit të entitetit. Duhet të jenë përshkrues të karakteristikave që ata apo të dhënave që ato do të përmbajnë. Duhet përdorin gjithmonë për çelësin primar, pra pashtesa si ID apo number. Pra në këtë moment ne kuptojmë se kush është ai atributi që identifikon. Nuk duhet të jenë fjalë të rezervuara, gjithashtu dhe nuk duhet të përmbajnë karaktere speciale. Të gjithë emrat e marrëdhënieve gjithmonë duhet të paraqiten me anë të foljeve aktive apo pasive që do të tregojnë qartë mënyrën e marrëdhënies. Entitetet gjithmonë duhet të përfaqësojnë një subjekt të vetëm. Çdo entitet duhet të përfaqësojë një grup të veçantë rastesh të entitetit. Të gjitha entitetet duhet të jenë të paktën në formën e tretë normale, dhe çdo entitet në formën e tretë normale duhet patjetër të arsyetohet sepse është i ndërtuar në atë formë, pra sepse ka ngelur në formën e dytë normale. Shkalla e granularitetit të entitetit apo të dhënave duhet përcaktohet qartë sa do të jetë niveli i saj. Çelësi primar duhet përcaktohet qartë dhe të mbështesë të gjithë nivelin e granularitetit të përzgjedhur të dhënave. Atributet janë karakteristikat që ne kemi marrë në kapitullin e 4. Duhet të jenë të thjeshtë, me një vlerë të vetme ose thënë ndryshe atomik. Duhet të dokumentojnë vlerat e rastit, kufizimet, sinonimet, pseudonimet. Atributet e përftuar duhet të identifikojnë qartë burimin, ndonjëherë jepet edhe me anë të formulës në raportet caktuara, pra duhet përcaktojnë qartë se cilat atribute të tjerë kanë marrë në shqyrtim për të përfituar vlerat e tyre. Nuk duhet të jenë të tepërt përveç rastit kur është e nevojshme për saktësinë e transaksionit, performancës ose ruajtjes saktësisë historike. Gjithashtu, atributet jo çelës duhet të jenë plotësisht të varura nga atributi i cili do të jetë çelës primar. Marrëdhëniet duhet të identifikojnë qartë pjesëmarrësit në marrëdhënie, pra tabelat që do të jenë pjesë e marrëdhënies, duhet të përcaktohet qartë natyra e lidhjes, pjesëmarrja e entiteteve dhe gjithashtu dhe kardinaliteti. Do të keni parasysh se marrëdhëniet shumë e shumë nuk mund të ndërtohet në të njëjtën pra në formë të menjëhershme sepse kardinaliteti i tyre nuk të lejon gjithmonë të ndërtohemi marrëdhënie një me shumë apo marrëdhënie një me një në RD-t tuaja. Modeli i RD duhet të vlerësohet kundrejt proceseve të pritshme, hyrjeve, përditësimeve dhe fshirjeve. Duhet të vlerësoj se ku, kur dhe si do t'i ruaj një historik të dhënave. Nuk duhet të përmbaj marrëdhënie të tepërta, pra të gjitha marrëdhënie të cilat janë të tepërta duhet të zhduken, sepse në momentin që kemi marrëdhënie të drejtë për drejta, nuk është e nevojshme të krijojmë marrëdhënie të tërthorta. Duhet të minimizojmë tepricën e të dhënave për të siguruar përditësime në një vend të vetëm. Duhet të jenë në përputhje me rregullin minimal të dhënave, pra të ndodhet çdo gjë e nevojshme në model dhe çdo gjë që ndodhet në model duhet të jetë patjetër e nevojshme, në rast të kundërsht nuk duhet të jetë pjesë. Pra, ky është leksioni i 5. Faleminderit.